Katër goca i kom, bashkëshortën s'e kam, ma ka marrë Zoti. Që sa vite? Që 15 vite. Qysh, ti ma nuk je martu mas vdekjes Jo, tojna? jo, nuk jam martu. Se jam bezatu që s'martohna. Po. E bezatimi është për mua e rëndë. Po ti, po besoj që keni, jeni kon shumë të lidhun me njëni tjetrin. Shumë, shumë, shumë. 35 vjet, kurrfarë ndërrimi të fjalës s'kom pas. Po, do me thonë, jeni mirëkuptu shumë mirë Po, ju dy. patjetër. A mundesh me na tregu për rinin tone, diçka prej që ku njeri, që ke taku grun? Rinia e sotit është fatal. Edhe dalin jo t'jeshëm, jo i bojnë do gjeste tonë, natën tonë, ditën, shëtitën nëpër kafeteri. Unë e kom njoftu, ato, nej, se e kom njoft pak më herët, se më kom me babën e vetë spital. Do me thonë, me një dhomë. Po, me pason Zoti, që ata e marrën s'kisha besu. Se shumë u sill mirë, çka i vike babës vetë, më vike mua, do gjeste të mira. Erdh fati e mora 35 vjet, mas 35 vjeti, vdiq nga sheqeri për një javë ditë. Edhe mo, jam bezatu që s'martona dhe s'martona. Po, jo, halo e keni një mall për to, po besoj. Po, pa tjetër. A mundesh me na tregu rreth ditës dasmës? Qysh e keni pas? A keni kon në shtëpi shumë veta? Unë se kom marrë me darsëm, e kom marrë pa darsëm. Se e kom pas bashkëshortën e dytë, me të parën mbrena jo, dy javë jem prish. Atë, po, unë jam shumë i sinqert, veç du më konë edhe njeri shumë i sinqert. Nuk u sillke mirë, nuk ka sike. Nuk keni përshtat. Po. Pastaj e mora këto, këto e kom majtë 35 vjetë. Edhe shumë tepër i knaqëm konë, edhe shumë mirë e kemi kalu. 20 herë më konë deti. Kur s'ka dash me ardhë me mu, theke fëmija s'u po vik, unë s'muj me ardhë. S'mrami herë e kom bind, 21 herë, u ardhë, i theke qika, shumë kum gabu që s'kum shku, jam knaqë. Se s'kish, u konë, që me thonë, kur e kom marrë, u konë tepër i varfën. Gradualisht ka si, po, nuk u konë njerë që i del, ka si. Cilat janë konë ato vështirësitë për me rrit fëmijë në atë kohë? Vështirësi s'kum pas fare, se kom pas punën të mirë, rrogën e mirë, vështirësi s'kum pas. Ja. Këtë jam kom plotësu kushtet, në ekskurzione, ka s'kan shku, unë kur s'i kom nalë. E përmenët keni qika, apo? Po, 4, 5 i kom pas, tash i kam 4, një 34 vjeçar ka ndru jetë. Pej kancerit, 4 më kanë met, një e kom Prizren, një e kom Gjermani, 2 i kom këtu. Po mëse ki mall edhe për ato që është jashtë, është... Pa tjetër, unë e kom edhe një motër jashtë, shumë, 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 hala s'më po vinë veti, se është as i dekt, as i gjallë, edhe s'po muj me shku. Se rrugë e gjatë s'po guxoj mu nis, e kom shtypjen, e kom sheqerin, jam bo operacion për bruit, nuk guxoj rrugë të lartë. Pa tjetër, shko ku i shëndetet, s'mund. Ja, 2000 kilometra tepër me ecë, unë... Unë ka thonë 1 kilometër me ecë, ma tepër mos me ecë këtë pori. Se të jem dalë edhe në përshi, se s'ku mujtë më herët me dalë, tash dalë një orë me ecë pak. Po, pak, duhet me majt pak një në vetës, edhe mu izolu Pa tjetër, total. pa tjetër. Ju përmend që ju ka vdek gruaja, tash me kënë jetoni? Me Zotin. Deri sa ka lind fëmiu, vajzës, u kujdesu, prap kujdesohet, ama ndërkohë, do me thonë për harxhime me mble, me hongër, me pi, me asi, vjen mblen edhe, vjen ka njerë edhe me fëmi, po... Pa tjetër, Kur e ki, kur ki fëmijën, shumë ma shumë Po. gajle, shumë ma shumë obligime. Po kjo ma së tepërmi falemderit këtyne, se edhe kjo, edhe burri vetë shumë ka nga për mu, edhe ngajnë. Që ke vogla shkurte e ka emnin, shumë ka nga për mu, edhe ngajnë apet. Që jem konë në spital për shtypje, për aty, non stop, 24 orë ka najtë. Në kry. Jone. Se kom pas 200 me 110. Aty ka mujtë me ardhë. Pikëpyetje jeta. Po një shadet i Zotit ka pështu. Edhe në operacion. Mjekë edhe hajde, bënë gati. Voljo, shtriju, thash, a për një mi dhonë veç 2 minuta. Ta po t'ja 5. Një shadet edhe kom pështu. Kom pështu. Se 2 orë e gjysë e kom pas operacion. Me të thonë operacion shumë i rrezikshëm, po. Besa e nisha të thonë se mu pi gjysës të poshtë vetëm ka, ka pi, të thonë mjekt, këto duhet me rujt kejt nase, ja paralizohet, ja mytë. Falë Zotit që në komje. A i shadetin ka një mu. Pa ti dhe me thonë lidhja me Zotin, Po. ke këtu. Dëgjon, e kom 68 vjetë. Po, 56 Ramazan e kom një një. Fetar jam deri në skajt. Po tash, kohën e fundit, nuk po muj mu falë, për shkak të pleqnisë, për shkak jo shtypjes, jo sheqerit, jo operacionit, kom met pa u falë se jo më falë. A mundesh me na tregu anët pozitive dhe ato negative që i ka rinia sot? S'kam pozitive heq, ne negative sa dush. A nisëm me negative këto? Dëgjo, mu këto rinia shkajnë të bo, s'më pëlqen fare. Se unë e kam banesën të, më falë shkelja, të Fitorja, të Tregu Gjelbërt, unë e shoh deri në 2, në 3, unë se di çfarë prind kanë që se din ku e kanë fëmijën. Unë i kom pas 5 fëmijë, shkolla krejt, si kom nalë me dalë, po i kom thonë, pi 10 7 dhe deri në 7, nuk keni, derën e keni të bëllë, ku do një shkoni? Ata që të më kanë ardhë me kohë. Morës për prindit. Do me thonë nuk ja keni kufizu lirin, kështu të tash, si keni izolu, po keni, kam pas një kufi, Ja e kom kam pas... qu lirin, Po. po kom thonë lirin e ki deri 7 mbramje. Deri 7 mbramje. Deli me shoqe, këtë shkolla, se shok, s'jonali. Po, e te kalon 700, mos u lerë me të unë. Edhe gruj si kom thonë, s'guxo me ja qelë derë. E ka qela e në herë dere? Ja, çfarë? Hes, po. 5 me 7, 10, 7, mja mja në konë, Gjithë ato të shpia. Dyza të. Amo, po du në ekskurzion, po du këto, po du atë. Kur se kom nalë.